Një ngjarje tragjike është regjistruar mbrëmjen e së mërkurës në fshatin Jalë të Vlorës, ku një emitur një vjeçare ka humbur jetën pasi është qelluar aksidentalisht me armë zjarri nga vëllai i saj 4 vjeç. Tragjedia ka ndodhur në familjen e G. Karafilajt, ku djali i tij emitur me inicialet GK ka qelluar me armë zjarri çifte gjahu motrën e tij vetëm një vjeçare AK. Report TV ka mësuar se kryefamiliari ka qenë duke pastruar armën e zjarrit, të cilën e ka lënë mbi tavolinë ndërsa dy fëmijët kanë qenë duke luajtur në dhomë. 4 vjeçari, duke përfituar nga një moment që jati ka dalë nga dhoma, është afruar pranë armës së zjarrit dhe ka shkrehur. Saçmet nuk kanë kursyer as motrën e tij të vogël, të cilës i kanë shkaktuar plak të rënda në pjesën e kokës. Familjarët me urgjencë kanë nisur të miturën drejt spitalit të Vlorës, por vogulushja s'ka mundur të mbijetoj plakëve të marra. Ndërhyrja e mjekëve rezultoi e kot pasi vogulushja ka ndërruar jetë, pak çaste pasi ka mbritur në spital. Policia e Vlorës ka zbarkuar më njëherë në vendngjarje dhe ka nisur punën për zbardhjen e rrethanave të plota të këtij incidenti, që është finalizuar me pasojë tragjike. Ende nuk dihet nëse jati e kishte me leje armën e zjarrit, ndërsa familjarët po japin edhe dëshmitë përkatëse. Familja Karafilaj ndërkohë ka hapur dyert e mortit.